Kur hesh shumica fiton pakica gjithmonë. Por ti nuk e vlerëson këtë emigrant. Por ti nuk e vlerëson, ti merr dy veta që pëlqejnë ty. Dhe këta mi quen faktor, ku shë faktor? Po së të mi e mërëtëni. Qa kam bërë këta faktor? Se së del hapur qeveria dhe parlamenti? Dhe tyta, mendoj, qështje në diasporës nuk do t'jetë qështje e mekanizmit qeveritar. Do t'jetë qështje e parlamenti, drejtohet nga parlamenti. Të jetë jashtë interesave politike, sepse për shumë u Greqi, diasporë që unë ata që janë me partin fuqi. Ata e më të organizuar, ata më shumë kanë halin e marjes e emigrantët për votuar, se sa të aktivitetet këtyre emigrantët, aktivitetet kulturor, të paraqitjes, të ruajtjes identitetit, të presionit në politikës vendase. Ku janë ta? Asgjë. Asgjë se gjerat janë të shkruar, ta shkruajnë Facebook, kur janë drekatarka, nuk do të shkruajnë një gjë kur vem për shumë në bëri protest. Nuk ka protest në Greqi. Komuniteti Shqiptarës e Negru ka bërë dy protesta të repta në Greqi. Ka bërë në Atin një dy shekjarë. Kaq. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Shpresojmë që ta dëgjoj dikush zërin tuaj, por të ketë edhe sa më shumë zëra për të thënë sa të vërteta. Fare tani, ju falenderoj ju për punën e shkëlqyer që bëni për një televizion shumë informativ, për tema shumë të bukura dhe për mënyrën demokratike të bisedimit me të gjithë të ftuarit, ju ndjek sa ka mundësi nga njerëzit deri në. Ju falenderoj shumë. Është vlerësim shumë i madh. Një shembull se si mund të veproj një media në mënyrë demokratike dhe moderne, edhe me shumë dashuri për atë. Faleminderit shumë. Për problemet e vendit. Sepse na mbytën, Shqipëria nuk ka vetëm lajmet fikia, ka vetë mirë. Dhe ju e bëni këtë. Ju falenderoj shumë.